paimagjinueshme kjo. Sikur flitet për kryeministrin e Burkina Fasos. Dhe jo për kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Njëri që u shpreh se jam krenar me agentin McGonigal dhe që e ka paguar atë me 225.000 dolar, një dorë, pa kush i di duar tjera. Unë mendoj se mediat kanë detyrime të mëdha ndaj publikut. Partia Demokratike do bëj punën e saj. Do krijoj komision hetimor për të nxjerrë 1-1, për të zbërthyer 1-1 të gjitha lidhjet mafioze, agjenturore, të çdo lloji që ekzistojnë. E kuptoni ju, ai është zyrtari më i lartë në historinë e FBI-t, që përbënte krenarinë Edi Rama krenoi me lidhjet me te, që është arrestuar. Dhe një nga motivet, një nga akuzat lidhet direkt me Edi Ramën, me pagesat që i ka bërë ati, me detyra që i ka dhënë ati. Ai ka qenë në detyrë kur ka marrë parat e Edi Ramës. Ka qenë në detyrë. Imaginoni ju se çka bërë dhe çbën ky, se çfarë lumi përdor ky për interesat pushtetit ti. Ju faleminderit. Përshëndetje për gjithë nderuar shikues, ju ndoj që të zotin Berisha në